para as flores desta ta persona duhet të vetë karantinohet dhe duhet të shkëmbej në numrin e telefonit për ta njësisht duhet me informoni në cilin si shtata për shdo problematik. Që dhe e kemë raportuar? E po makina duhet të ndalojnë të gjitha pa freshti. Pa freshti në bida maksa. Jo me... Jo me përzirë. Jo me përzirë. Makinat pa freshti, pa freshti, pa freshti. Mirë? Të të fundur të vazhdoj sot dhe në 11, nesër kemi 52 në prapë dhe ja të fundur. Po, nëse ne do të sidhemi pa bleta, pasaj do t'jemi... Këtë jenë në kështë të vendosim. Jam t'jema. Po, falendej. Ndërsa në fjerë lushin dhe ratë kemi komandantë Zimin, Zimin Markun, që edhe aji është një në takë në tjetë drejtorë, dusë e Gjeral Mullaj që do të i portëve të darë të të i shikoja pasaj. Që do imi në... Në nesër do të ndajmë të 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 të